Amerika duket se do të qëndrojë ndarë dhe pas zgjedhjeve për Kongresin, pasi vala e madhe e kuqe si pas të cilës republikanët do të arrinin të sigurojnë një fitore bindëse gjatë zgjedhjeve afat mesme, nuk arriti të ndodhte. Edhe pse rezultati përfundimtar ende nuk është shpallur, duket se deri tani republikanët do të arrinin fitoren me një avantazh të lehtë në dhomën e përfaqësuesve, ndërsa gara për Senatin vazhdon të mbetet e fortë, ku demokratët herë barazohen me republikanët, herë kalojnë në avantazh me një vend më shumë. Si bas mediave venda se partia që fitonë në Nevada dhe Arizona, u gara të verzojnë të ngushta, do të sigurojnë në shumitësë në Senat. Kontroli Kongresi do tjetë një faktor kyç në përsektimin e të ardhme së programit të presidentit Biden. Si bas analistëve të shumë të brenda forcës republikane, thuet se arsue a kryesore pse republikanët nuk arritë një fitore bindëse, si që ishte parashikuar, e lidet pikërish me ishtë presidentin Donald Trump. Si bas tyre, Trump zgjodhi të tregonte mbështetin e ti për kandidat kontrovers të ekstremit të djath në vend që të favorizonte figura më konservatore apo të qendrës. Kjo pritet ja ullë ndjeshëm popularitetin Trump në zgjede të ashme në të cilat a i ka konfirmuar se do të rikandidoj për president. Rivalit i kryesor brenda partisë republikane është senatori i Miami, Ron DeSantis, e cili është të përshkruar nga shumë konservator si versioni më i mirë dhe më me këm në tokë se Trump. Shprejsat e një shumit se brenda forcës republikane janë të ka për zgjede dhe ashme presidenciale duke e kryuar kështu një përqarje brenda partis. Edhe pse atë ndahe në shumë pika, edhe dhe Santis njësoj si Trump, ka i qënë kritik nda e regullave të ashpra të pandemis, ligjit, abortit apo dhe të drejtës së mjekve për të kryen dërhyre kirurgikale të këtë rinë trasë në në moshën 18 vjeqë. Këto politika liberale së bashku me mbështetjen dhe Ukrajinës, pritet të ndikohen nëse Republikanët të Kongresin edhe pse deri tani, duket se diferenca me spalve do t'jete vogël dhe kjo do t'i lejoj pak fush veprimi republikanve për të votuar kundër projekt ligjeve të propozuara nga demokratët.